Lajm të fundit të nderuar të shikues, në lidhje me vrasjen tragjike në Shëngjin, më 18 prill të biznesmenit Ardian Nikulaj, janë arrestuar në Britani tre nga bashkëpunëtorët për vrasjen e biznesmenit në fjalë Ardian Nikulaj, dhe bëhet fjalë pikërisht për shqiptaro-britanikun Edmond Agjia, organizatori i atentatit Stephen Hunt dhe Thomas Mitan. Pra, këto janë bashkëpunëtorët që kanë marrë pjesë në vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj pikërisht më 18 prill dhe bëhet fjalë për 4 britanike, teksa ekzekutori është portugezi i cili kreu dhe atentatin mafioz në lokalin e biznesmenit Ardian Nikulaj Koral në Shëngjin.